Duke një istur nga dita e sotme, nuk do të ketë më transmitime analoge. Sinjali vjetër televiziv do të fiket në Tiran dhe Durës. Ndërko në qarku në Vlorës i pas një vendimi të autoritetit të mediave audiovizive, kë proces do të kryet më vonë. Kanale televizive do të mund të shihen vetëm për mes transmitimeve digitale. Janë bytur sot transmetimet analoge në Tiranë dhe Durrës, ndërkohë që për sharkun vlorë ka shtyrje të afatit. Në mbledhjen e zhvilluar ditën e djeshme Bordi i Autoritetit të Mediave Audiovizive vendosit të ndërpresë transmetimet analoge në Tiranë dhe Durrës. Sipas AMAS, në treg janë një numër i mjaftueshëm të koderash që plotësojnë nevojat dhe kërkesat e qytetarëve. Digitalizimi është një ngarkesë e Bashkimit Evropian për të gjithë Europën, përfshirë edhe vendin ton. Procedurë kjo që duhet të kishte nisur vite më parë, por që për arsye të ndryshme është shtyr disa herë duke lënë si datë finale datë e një të Me kalimi në transmitimet numerike, shikuesit kanë mundësit të ndjekin 38 kanale pa pages, të cilat mund të shikojnë nga të gjitha dekodera të më shumë se në të shtovën tjetër të Balkanit. Bulimi me sinjal numerike të rritorit dhe cicia e transmitimit për mes teknologjisë digitale janë shumë hermo të larta krasuar me teknologjinë analoge. Për shikuesit, televizionit digital nën kupton pami më të shartë dhe me cilësi më të mirë pandur hyre nga frekuencët e tjera, që ekzistojnë për televizionin analog. Të tjera për parësit të televizionit digital përshin formatet të ndryshme të ekranit dhe cilësimo të mjërë të zërit. Pa varsir se pjesa më e madhe e qytetarëve të janë të pajisur me dekodera, ama aftojnë qytetarët që nuk janë pajisur ende me këtë pajisje të marin masa për të mundësuar akses në transmitimet televizive numerike.